që prej datës 16 dhjetor me vendim të këshillit bashkiak, inceneratori kaloi në administrimin e bashkisë Elbasanit, ku puna për reciklimin e mbetjeve do të vazhdonte rregullisht, teksa kanë kaluar më shumë se 6 muaj, kur opozita dhe majoranca kryen një vëzhgim për të parë nga afër reciklimin dhe përpunimin e mbetjeve. Ditën e sotme, Egnatia News shkoi për të parë se si është situata e mbetjeve në inceneratorin e Elbasanit, dhe pse televizioni nuk u pranua të hynte në ambientet e brendshme, pamjet e marra tregojnë situatën e rënd. Sa po afrohesh pranë inceneratorit të Elbasanit, ndeshesh me malin e plerave, të cilat kanë mbetur pa u recikluar. Burime për Egnatian News bëjnë me dije se aparaturat e reciklimit kanë më shumë se 3 muaj që janë të fikura. Sipas banorëve të Bradasheshit, që jetojnë pranë inceneratorit, gjendja këtu është alarmante. Ata shprehin për Egnatian News se ndotja është tepër e madhe dhe era e rënd ka detyruar banorët që të mos i hapin më dritaret. Shqetësim për ta mbetën fëmijët, pasi për shkak të ndotjes rrezikohen nga infeksione. Po është vështirë. Fëmijët i kemi të vegjël. S'kemi ç'të them. Sa problematike është kjo situatë? Shumë. Këtë pyetë gjithë, ajo shikon në sy, nuk është nevoja. Kaq. Rri herë dhe shikoje vet. Pastaj dhe kuptosh dhe vet se nuk jetohet më. Ka rënd këtë gjë shumë. Është problem për ju? Është problem shumë, është për çfarë bëjmë ne? S'kemi ku ta zgjidhim. Mbyllim dyrën se ka shumë aromë të keqe. Ne nuk në lënë me hyrë anë. Po e jera të më thënë? E jera vjen. Êshtë problem për ju? Po për ne është shumë keqë. Dit ka shumë që mjëllim i dritare, mjëllim të gjitha dhe këshu që nuk kemi shëndet. Banorët kërkojnë që Bashkia Elbasan të ndërhyjë sa më shpejt për të normalizuar gjendjen, pasi është alarmante.